Bruno Shemsho është ndër konkurentet më të pëlqyer nga vajzat brenda programit të dashurisë për puthen. Dhe jo vetëm, por edhe nga publiku i gjerë. Për të qenë në hap me showbizin vendur, bëni subscribe kanalin Biz. Ai është ndër të vetmit që ka qëndruar në rreth të parë që nga puntata e pare këti sezonit të tretë të programit, duke zhvilluar takime me pothuajse të gjitha vajzat. Në postimin e tij të fundit në rrjetin social Instagram, ai shihet në shoqërinë e këngëtares shqiptare Kida, dhe mbi foto ka vendosur emoji pijesh me gaz dhe burger. Siç duket dyshja simpatike kanë shijuar një përgatitje të shijshme fast food së bashku. Djaloshi nga Delvina është shumë aktiv në rrjetet sociale dhe ndan me ndjekësit e tij foto dhe video. Kujtojmë se këtë javë Bruno nuk është i përzgjedhur nga vajzat për takime, pasi një pjesë e mirë e tyre zgjodhën djemt që u bën pjesë e programit vetëm javën e kaluar.